Etuesit Gjermanë në Bavari dhe seksoni kundër narkotikve pas rreth 6 muaj shëtime kanë shkatruar një rrjet ndërkombëtar të trafikut të drogës me shumicë shqiptarësh, të cilët kanë trafikuar një sasi rekord droge plot 5.6 ton marijuana në disa raste të ndryshme, ku hera e fundit ka qenë në 30 tetor të, të vitit kaluar. Pikërisht në atë datë policia gjermane arriti të kapë edhe sasinë e fundit të trafikuar nga ky grup kriminal, plot 645 kg marijuana të fshehur në blloqe betoni. Blloqet ishin përpunuar në atë mënyrë që të dukeshin sigur granitit të përpunuara. Të premë të policia Gjermane arestoj 8 persona, mes moshës 30 dhe në 29 vjeqë, të dyshuar si kontrabanduasit dhe sasis rekord të marjuanës prej rreth 5.6 tonë dër vite. Në kryet e trafikut besohet si qëndrojnë dy vleze shqiptar, të arestuarit janë në paraburgim, as njëri për tyre nuk ka dëshmuar ende. Një personi nëndë dyshuar si pjesë e bandës është arestuar në Austri. Kreu i antinarkotikve në Myni, Jurgen Thiel, tha se kjo është sesie më madhe e drogës e kapur në 20 vitet e fundit në landin e Bavarisë.